Përshëndetje dashurmisht e jo vetëm mod. Sot keni shumë arsye për të qëndruar me ne, megjithatë unë do të përmend vetëm 2 prej tyre. Do të jemi me një histori suksesi familjare. Ka filluar nga familja dhe sot është një korporate madhe gjigante. Gjithashtu do të mahniteni me kostume popullore që si keni parë kurrë më parë dhe të tjerat i ndiqni tani. Po të kishte ngel një vend bosh, e merrte një thes ciment, bënte 20 bloqe dhe merrte 2000 lekë, edhe në gjepte 15.000 lekë. Rroga ime ka qenë 20.000 lekë treja në kohë. Dhe gjithë klientët që kam në Belgjikë më njohin për shqiptar, është një shqiptar i çmendur që ka prish tregun e pllakave në Belgjikë. Filozofia ngrihet e njëjtë. Çmim i lirë me produkte cilësore dhe me garanci. Edhe natyra e këtyre aksesorëve i përket më shumë periudhës viktoriane apo e belle epokës franceze. Nuk ishte familje në Tiranë që në rastin e gëzimit të vet të martesës të vajzës apo djalit, mos kalote për një porosi të vaj. Kur kam mbyll dyqanin, do më kanë bërë plaçkat nga dyqani, kam qarë se si kur më fliste makina. Aso kohë mendoja që këngëtarët e vjetër nuk të lëjnë të qash neve këngëtar të rinj edhe të gjitha këto. Viti 1997 do të ishte një vit i vështirë për familjen Billa dhe sidomos për të parin e saj familje, shefqetin, i cili do të ishte dorë nga profesioni i tij si mësues për të përkushtuar një biznesi familjar, krijimi të bloqeve të betonit që bëheshin në shtëpinë e tij private. Dhe kështu do të niste historia e biznesit të Billa dhe do të zhvillohej nga djali i tij Jetmiri dhe nga djemt të tjerë që do ta çonin emrin Billa edhe në vende të tjera të Europës. Nisi si biznes familjar, sot si një korporate madhe për cilët ndjehemi krenar. Ndiqni historinë e Billa. Këtë të njëjtë në një event madhështor u festua historia 11 vjeçare e suksesit të një kompanie shqiptare që ka ndryshuar krejtësisht standardin e cilësisë në tregun shqiptar, Billa. Ne nuk kemi punu për allë, po kemi punu për emër, për të qenë, jo vetëm për vete, por për gjithë, se ju jeni njerëzit tanë. Kudo që shesim, kujt i shesim? Njerëzve tanë shesim. Lideri i distribucionit të pllakave dhe produkteve hidrosanitare në vend, Billa, është gati për një hap gjigant jo vetëm për kompaninë, por për biznesin shqiptar në tërësi. Ylli është vllai i madh i on dhe unë i them truri i kompanisë. Është vërtet. Qëllimi numër 1 ka qenë që ky jeton atje dhe pse jo mos me bën biznes në Belgjikë, dhe qëllimi numër 2 është që kompania jonë të kalojë në korporate, ndërkombëtare, profesional. Yll Billa me kompaninë e tij ka ndryshuar, ka arritur që ta ndryshojë edhe imazhin që kanë belgët dhe evropianët për shqiptarët. Unë jetoj atje 20 vjet dhe kam bërë diçka më të bukur sa ato vetë. Ta hapim derën për një herë të re në Billa Albania! Në ditëlindjen e 11, Billa hapi dyert e showroomit më të madh në ballkan të produkteve për shtëpinë, të gjitha të cilësisë së parë e megjithatë me çmimet më konkurruese në treg. Ekspozita më e madhe në Ballkan, e sigurt kjo nuk është fjalë e publicitet. Gjithmonë kemi thënë do të sjellin produkte minimumi është standardi evropian. Në këtë përvjetor të veçantë, Billa ka zgjedhur edhe një mënyrë të padëgjuar për t'u shpërbyer besimin të gjithë klientëve. Me rastin e këtij eventi, ne lançojmë konform gjithë rregullave të shtetit një ofertë që në fakt nuk është ofertë, është dhuratë, me të vërtetë dhuratë. 11 ditë do punojmë për klientët pa fitim. Çdo shitje jona do jetë nga data 8 deri në 19 nëntor pa fitim. Por historia e familjes Billa është një histori e rrallë. Mund të tingëllojë thuajse e pabesueshme, por është dëshmia e një biznesi që rritet hap pas hapi, duke qenë përherë korrekt. Bësh gjëra siç duhet, siç janë rregullat shoqërore, shtetërore. Domethënë është shumë e thjeshtë, me gënjë e vështirë. Pra gjykoshëm që ne kemi lidhje politikant, në fakt s'te fasni.
Gjithçka nisi në vitin 1997, kur kriza politiko-sociale detyroi shumë shqiptarë të braktisin vendin, ndër ata cilët zgjodhen të qëndrojnë që shefqet Billa. Viti 1997 do të detyronte që të hiqni dorë nga profesioni juaj për shkak të vështirësive të atij viti dhe në fakt ti drejtoheshe një tjetër zanati. Si ishte për ty, si e kujton atë vit? Në ke prek, në fakt. Dhe më thënë jashtë dëshirës, zanatin e kam dash shumë edhe them që edhe e kam krye mirë. Dhe vetëm një gjë që them e kam bën shumë mirë është profesioni që kam pas si mësues. Por nevojat familjare, edhe dëshira që të prodhoj diçka materiale. Më kanë qenë gjithmonë dy fëmijë që ishin në moshë adoleshent, që ishin shumë të rregullt fakt. Që ti më afër u mora një, i themi ne kallep betoni për të prodhuar blloqe. Blloqet e avlisë shtëpisë. Më men 97-ën, unë kam qenë gjimnazist edhe babi pa të fillu me ato blloqet, unë kthesha nga shkolla, mas orës pas dite, dosha me u integru në biznesin e babit. Po të kishte ngel një vend bosh, e merrte një thes qiment, bënte 20 blloqe dhe merrte 2000 lekë edhe nxjerrte shpenzimet e vet. Të ardhurat ishin të pakta, por shefqet Billa dhe djemtë e tij, dy prej cilëve në emigracion, nuk u mjaftuan me aq. Vitin 2003, nga kursimet e babit me këtë aktivitetin e vogël edhe të vëllezërve, ndërtuam një magazin që e dham me qira në unas 3 buz rrugë. Dhe vjen një person nga Tepelena, sot e kam shumë mik, mund ta them që e kam pas prindërve sepse më kam mësuar, Martiden Hita. Merret me qira objekti, ky shiste pllaka, ishte kushti që të merrte edhe mua në punë. Rroga ime ka qenë 20.000 lekë treja në atë kohë. Në finale më doli një vizë pune në Greqi, që mendoja që nga Greqia t'u largoja. Shkova në Greqi, normalisht lash punën që isha këtu. 32 ditë punë në Greqi, më telefonon ky Martiden Hita, e më thot, lutem, hajde, do bëhemi partner, autobusit për gjithë natën vinë në Korçë, nga Korçë në Tiranë, dhe bëhemi gjys për gjys borrash kjo. Pra gjithçka me fjalë, asnjë gjë me letra. Asnjë gjë me letra. Biznesi vazhdoi të ngrihet, kishim vështirësi sepse i mbleshin pllakat nga këtu mrena. Në 2006 vllai ylli vjen me pushime nga Belgjika. Më thot, je i gatshëm për me fillu import nga Spanja, nga ku merren pllakat? I thash, nuk luftëm dot me malin e dajtit, a mu luftëm me dajtin, së luftëm dajt. Po, do të luftëm me dajt. Gati për këtë hap të madh, partneri i tyre vendosi të hiqte dorë dhe me mirë kuptim, ta linte biznesin në duart e vëllezërve. Në vitin 2007, Billa hapet zyrtarisht si biznes i madh. Rrugën unë te teritoria e tatimeve të liçen. Shkoj aty, tham punonjësës tatimeve, ndu Jetmir Billa Nipti, bëhet biznes SHPK e madhe, vetë do me kalu ti, qa thumër, a i budala, ke lujt, apo i them, do importoj plaka dhe më duhet Nipti që tjetë me biznes vogël nuk e bëjt dot. Po në këtë vit, u shkarkua kamioni i pari importuar direkt nga Spanja. Tashmë, Billa kishte nevojë për një tokë pasi me rritjen e tregtisë së pllakave, ishte i domosdoshëm ndërtimi një magazine. Edhe babi çdo pazar që ne bëjmë, ose çdo diskutim që kemi me dike, babi më del në kramat tjetër. Ishin një 2-3 PM në këtë tokë. Ishte një fik mund mes. Thot, e të mira thot, a na e len këtë fikun? Dhe më thonë, tash unë kom marrë tokën me qira, më duhet kësë du me vazhdo biznesin. Babi ishte aty, babi del në kramata, para nërë thot këtë fikun, gjena mja he këti. Adhuroj shumë natyrën, nuk jam anti-natyrë, vim edhe nga zona nga jemi që natyra ka qenë e parë, por ishte momenti për ta heqë, s'kisha qa me i basë. Do duheshim vetëm 2 vite dhe në 2009-ën, kërkesa për pllakat e importuara nga Billa ishte aq e madhe, sa që vendosën të merrnin një tokë në Sukth, ku në 2011-ën u hap e para pikëshitjeje për tregun me pakicë. Kur ndryshuat nga biznesi i vogël në një biznes të madh, dhe a kishte frikë për t'ia dalë? Frika ishte shumë e madhe, sidomos kur bletëm tokën. Kur bletëm tokën me kredi, unë jam tip që edhe e përballoj dhe flej gjumë, nësa jetë mirë sidomos.
sinqerisht nuk e zinte gjumi. Po ne shkuam jashtëzakonisht mirë edhe sinqerisht dhe më zhvillimi jonë ka qenë tamam një grafik, një vije drejt në anë, gjithmonë në rritje dhe si një herë. Gjithmonë me të njëjtin parim, shit shumë me pak fitim për njësi. Në 2013 Billa ishte distributori kryesor i pllakave në vend, duke hapur filiale në Lushnjë dhe Kavaj e më pas edhe në Lezhë, Sarand, Fier, për të zgjeruar në vitet në vijim deri në Kosovë, Maqedoni e Malë të Zi. Ishte koha që Billa të shndërrohej në një korporat të mirëfillt. I njohur me terrenin e biznesit në Belgjik dhe me furnitor spanjoll të pllakave, në 2014 ylli Billa hapi Billa Belgjik në qendër të Brukselit. Ndonse fillimisht i paragjykuar për prerjen, e fitoi shpejt besimin e klientëve. Sot shumë kam mbi 250 klienta në Belgjik dhe gjithë klientët që kam në Belgjik më njohin për shqiptar, është një shqiptar i çmendur që ka prish tregun e pllakave në Belgjik. Është koha që të bëjmë një tur ekskluziv brenda showroomit Billa për të kuptuar konkretisht përse Billa është këtu ku është sot, duke parë nga afër produktet e markave më prestigjioze, jo vetëm spanjolle, por tashmë edhe italiane, gjermane e daneze, gjithmonë me çmimin më minimal që mund të kenë. Nga viti 2012, ne jemi distributori ekskluziv i Ideal Standardit, gjigantit botëror hidrosanitareve, është seti WC bide me teknologjinë Aquablade. Çfarë do të thotë kjo? Është rregull që duhet mbyllet gjithmonë kapaku në momentin që bëhet shplarja. Mbi të gjitha sepse mikrobet dhe bakteret shpërndahen nga ujiti që shplan WC-n, përhapen, shkojnë te peshqirët, shkojnë ke furçat. Me anë të kësaj teknologjie, klienti nuk ka nevojë as të merakoset për këtë gjë, as të shqetësohet. Mjafton që të bëjë shplarjen dhe kjo realizon mbrojtjen higjienike dhe bakteriale të banjës, bën një shplarje totale të gjithë sipërfaqes së porcelanit, në qoftë se i do diçka produktit, pra krijon njolla, krijon hije, mund të krijojë plasaritje, mund të afektohet nga faktorë të jashtëm, ne marrim përsipër të bëjmë zëvendësimin e tij të plot të produktit. Grupet janë Ideal Standard. Të gjithë mekanizmat e grupeve prodhohen në Gjermani, janë produkt gjerman me 5 vjet garanci. Numri cikleve që ofrojnë është deri në 500.000 cikle. Tregu është i mbytur me produkte kineze, ato të gjitha e kalojnë mbi 20% përqindjen e plumbit, ndërkohë që të gjitha grupet tona janë në 1.6%. Kush nuk do një dush të mirë, të gjitha duan. Kështu që po shikoj që po bit pak ujë, e keni me ujë këto? Është në demonstrim live, kemi mundësi ta hapësh. Pra i keni të gjitha këtu, nuk ka surpriza në shtëpi. Pavarësisht nivelit xhiros, pavarësisht nivelit qitje dhe për ne është shumë e rëndësishme përgjegjësia sociale. Këtu ne ofrojmë të gjitha produktet për personat me aftësi të kufizuara. Këtu do gjejnë gjithçka që u nevojitet për shtëpinë tyre dhe ndiqet gjithmonë në njëjta filozofi. Produktet më cilësore me çmimet më të realizueshme për ta. Në fakt të gjithë vuajnë për hapësira dhe duket se pllakat e mëdha japin më shumë hapësirë. Ju këto e ofroni. Tashmë klientët nuk e përdorin më këtë lloj pllake vetëm për shtrim, vetëm për pjesën e kuzhinës, por kanë filluar të përdorin në ambiente të brendshme. Ky formati është 120-240, porcelan, është i holl 6 mm, ka elasticitet shumë të lartë, është full body që do të thotë që pjesa e brumit e cili pas pjekjes ka kaluar në shkrirje, krijon një lloj materiali aq të fortë sa edhe po t'i kaloj sipër një kamion i madh, kjo as nuk kriset, as nuk dëmtohet, qëndron e njëjtë sikurse është këtu. Dhe këtu kemi një produkt tjetër të Ideal Standardit, i cili përbëhet nga 1% akriliku, e cila gjithmonë respekton normat e shëndetit. Akriliku është me 25 vjet garanci, që do të thotë klienti që e blen këtë vas, kur nuk do t'i zverdhet, nuk do t'i nxjehet, nuk do t'i ndodh asnjë problem me pjesën e jashtme të produktit. Tu ndalem në këtë ekspozim shumë i veçantë. Ky në fakt është laminat, është AC5, 10 mm, është produkti Kronos, është me të vërtet cilësor, deri në 30 vjet garanci. Ne natyrisht kemi edhe shumë modele të tjera të cilët përshtaten çdo lloj ambienti, hoteli, shtëpie. Klientët mund gjejnë cilësinë AC5, AC6 dhe ndruri industrial, gjithmonë me çmimin më të lirë në treg. Këtu jemi në një tjetër kënd, është një kat i dedikuar vetëm shtëpisë, prej divaneve, dysheve, koltusheve, rafteve, çdo gjë e kompletojnë te Billa. Por çfarë ka ndryshe Billa pra? Para se ta hapnim Billa Home, ne kemi bërë disa studime tregu
u përpoqen të verifikonim shqetësimet dhe kërkesat kryesore të cilat hasnin klientët në treg, dhe ajo që realizuam është që shqetësimet kryesore lidheshin e para me cilësinë e produktit. Ti merr një divan, e vendos në shtëpi dhe për 6 muaj prishën sfinxherët. Ishte çmimet që nëse ti do marrë diçka brand, diçka italiane, diçka të huaj, ajo do jetë gjithmonë e shtrenjtë. Dhe mbi të gjitha ishte edhe koha e dorëzimit të produkteve. Ajo që ne sjellim ndryshe është që për çdo produkt, të cilat janë të gjitha importi, janë italiane ose daneze, ne ofrojmë sketën teknike, certifikatën e garancisë për këtë produkt. Filozofia ngrihet e njëjtë. Çmim i lirë me produkte cilësore dhe me garanci. Që do të thotë, çdo produkt shoqërohet me sketën teknike dhe me garancinë bashkangjitur. Mjafton që klienti të vinë vetëm me një projekt të shtëpisë së tij dhe ne ja mundsojmë arrendimin e shtëpisë nga pllakat, parkete, hidrosanitare tek gjithë mobilimi i shtëpisë së tij nëpërmjet arkitektit tonë. Kur flasim për produktet italiane, padyshim që ne gjejmë cilësi maksimale të tregut. Siç mund të shohim, kemi gamë shumë të gjerë të mekanizmave, ngjyrave, finiturave, danish comfort. Gjëja e parë që kërkojmë tek një kënd është rehatia dhe padyshim kjo përbëhet në strukturën e tij. Kur përmendim thekën, ne direkt na vjen në mendje cilësia dhe jetëgjatësia e sfunxherëve që përbëjnë këtë produkt. Dhe në këtë rast? Dhe në këtë rast kemi një gamë të gjerë tekstilesh. Dhe pas këtij showroom me kaq të madh dhe shumë bukur dhe sigurisht që ka vënë standarde të reja në tregun shqiptar, ku mendon të shkojë Billa? Rreth vitit 2016, ne kishim fituar një eksperiencë shumë të vyer në Belgjik, sepse standardi i komunikimit, standardi i shitjes, standardi i blerjes, standardi i gjithave është ndryshe me këtu. Patjetër që do të them para nesh, nuk e kapim dot. Dhe aty na inspiron problemi që ne të dalim maton kufive të Shqipërisë, të Ballkanit dhe pse jo gjithë botë. Në 2018 ne marrim vendim që të hapim një kompani, magazin qendrore dhe magazin eksporti nga Spanja, nga vendi ku prodhohen pllakat, ngjit me fabrikën dhe të eksportojmë në gjithë botën. Dhe me çeljen e shtëpisë së re, Billa ka një surprizë për klientët e vjetër, por edhe ata të rinj, pse jo? Do jetë me të vërtet një dhuratë për klientët. Nga data 8 me 19 nëntor, do lançojmë këtë ofertë ku të gjitha produktet do shiten pa fitim. Billa, ne jemi më të mirët. Krenare që jam pjesë e ekipit. Suksese Billa. Sepse ne jemi number 1. Kur themi e rebara, të gjithë e bëjmë lidhjen me një familje me traditë. Me traditë përsa i përket kostumeve shqiptare, kostumeve popullore. O të fillonte me kadri e rebarën, dhe o të vjonte me të gjithë bindët e ti, niprit dhe mbesat. Dhe sot ne kemi të ftuar brezin e dytë që ka trashëguar këtë histori të bukur të familjes dhe duke krijuar kostume popullore shqiptare. Do të kemi Bedriun, gjithashtu Qeramin, të cilit do të na flasin. Qerami është 84 vjeç dhe ende sot e kësaj dite punon gjëra të bukura në makinën e tij Singer më shumë se 120 vjeçare. Ju ftoj në historinë e familjes e Rebara. Viti 1912, Perandoria Osmane sapo ishte tërhequr nga Dibra e Madhe. Papritur gjatë, një valë e re sulmesh, këtë herë nga Serbia dhe Jugoslavia më syn veriun në Shqipërisë. Për të shpëtuar, shumë musliman gjetën shtren në Tiranë. Në qytetin e Xhamisë së Madhe, nga Dibra e Madhe shpërngullet edhe një familje që mbarte me vete thesarin e një mjeshtërie, atë të qëndisërisë. Në vit 1923, baba, bashkë me gjajën tjetër, emigruan në Kairo, në Egypt, pranë djemëve të halës vetë, të cilët ishin shpërngulur atje me kohë dhe mësoi zanatin. Pas 8 vitesh punë në kryeqytetin e artizanatit të kohës, Kadria Rebara dhe i vëllai, Baudini, me kërkesë të oborrit mbretëror kthehen në Tiranë duke hapur të parat qëndisari ku punimi i realizoi me fijari. Shumë shpejt, krimet e punishteve e Rebara do të gjendeshin në çdo shtëpi tiranase. Mirë, po që të bëjshë një kostum tirane, atëhere, i mirë fillt,
kushtonte nga 50 Napoleona arë, flasim arë, më i liri mund shkote 25, si mos cilësisë. Duke mësuar profesionin në Egypt me makinë, se ishte shtet më i avancu në teknologji, çmimet do të reduktoheshin në një atë mas, sa që jo vetëm njerëzit e pasur mund të bëjshin kostume me dorë, por filloi edhe klasa punëtore, fshatërsia, edhe çmimi nga 50 Napoleona, ra në 5 Napoleona, 10 Napoleona. Nuk ishte familje në Tiranë që me rastin e gëzimit vet të martesës të vajzës apo djalit, mos kalote për një porosi ke babaj. Në 1939, Shqipëria gjendej tashmë në pushtimin italian. Kadria e Bara qendër të parët e arrestuar për patriotizëm, por edhe për veprimtarinë e tij si tregtar. Pasi u la i lirë, u detyrua të ndryshojë mbiemër dhe tashmë familja e qëndistarëve nisi të njihej me mbiemrin Kazazi, që në Shqip do të thotë punim me ar. Cilat kanë qenë pra veshjet, çarçafat, pra qoftë edhe përpajt, cilat kanë qenë që bënit më shumë si familje? Pra kemi dhe kostumet popullore, njëkohësisht. Si familje kryesisht kanë qenë në dyqan ishin kostumet popullore. Po. Të gjithë krahinave, të cilat babai i njifte me imsi. Këtu është foto e babait apo? Këtu është një nga fotografitë e babait në rinin e vet. Kjo është një fotografi ku nëna ka dalë me kostumin kombëtar. Po. Bashkë me babain. Në një prej kostumeve të përdorur nga nëna juaj, kur është martuar edhe jeleku është realizuar posaçërisht për të, sa kohë është dashur për të realizuar? Që të punohet komplet jeleku, linja, çervja, ka dash 6 muaj. Një nga materialet e fijes are që u përdorte. Kostumi në vetvete nuk ishte se do prodhoi diçka me arë që të shkëlqete, po ka pas simbolet e veta, si të shifet dhe në jelekun që trashëgoj, kemi simbolin e shqiponjës, simbolin e kështjellës. Çdo gjë ka qenë sipas e menduar dhe e programuar në detajet më të vogla. Është afërsisht ke 80 vjet. 80 vjet. Ky është kostumi i Tiranës të Enkamët me dora. Ky është jeleku. Sa e bukur. Ky është nuk po ta nxjerr, është ari. 4 kapak është i kostumit kombëtar. Sipas familjes, përveç këtij, kanë pas edhe qestek, zinxhiri me 5 Napoleonça, kush me 1, kush me 2, kush me 12, sipas kapacitetit ekonomik. Kjo mund jetë mbi 200 vjeçare. Kurse kjo është e punuar me dorë edhe Gajtani, vetëm kjo është industrial Shëriti. Kur kam hyrë të vizitoj muzeun kombëtar para një 4-5 vjetësh, kam parë një dushi identike si kjo, po ishte nxi, ishte bo ky si copa. Kurse unë mund të ketë 40 vjetë që e ruikte. Kjo është punë e Elbasanit prap me dorë. Kam thënë gjithmonë që Elbasani ka të bukur kostumin. E ka shumë gjithmonë. Ky është jeleku i Elbasanit. O, sa i bukur ai. Magjik. Ky është fija arit që është punuar i kostum. Ky ka garanci 5 shekuj, në qoftë se e mban të izoluar me varak dhe janë në ambient prershëm me ajrit. Ekspozohet, pra. Kjo është prap me makinë vishe. Sa e bukur, atë po e mendoja. Edhe bëj fotografi. Sa e bukur. Bërthej atë qik. Këto janë të zonës... Kjo është zonës Sarandës. Por edhe fushkruja i ka të afërt shumë me këto. Gjesajnë? Aja ka copë në zi, Saranda e ka lila. Atëherë kur mbiemri Kazazi apo Erebare respektoheshin nga e gjithë Tirana, në vend të italianëve u vendos regjimi i ashpër i Partisë Komuniste.
duke kufizuar kështu krijimtarinë e mjeshtrave të qëndisjes me fije ari, tepër e veçantë për një sistem socialist. Në vitin 56, në vizitën që do bënte Krushovi në Shqipëri, babait ju çu një porosi për me I bë një kostum, jelek të kostumit kombëtar, peshqesh Krushovit. Babai e hapi modelin e bëri gati siç ishte në dyqan e vet dhe nuk po punonte. Por arsyeja ishte e thjeshtë, në derë dyqanit kishte 2 roje. Shkollafi në sferat e larta. Dhe vjen dyqan vet ish ministri I brendshëm I asaj kohe dhe I thot u stap se s'po punon. I thot unë një cop kam, çfarë do I bëj? Unë do të qenis, merrni kontrolloni, marroni punë. U detyru dhe ja vuni rojet përballë. Ka pas një proces në punën e vet, siç ishte njeriu es dhe puna. Dhe mazalla në atë punë, babait nuk e eci puna. Megjithatë ai bëri të pamundur dhe e qiti. Dhe si përfundim, kur ata e morën dhe u kënaqën, kur kërkuan për pagesë, babai tha kam dhënë peshqesh, dhe si shpërblimi I kësaj ishte një taks katastrofike. Babai në qysh nga I moment kaloi në stres dhe nuk gjiste më punë për porosi për qeverinë. Ndonse në një sistem totalitar, Kadriere Bara u sigurua që mjeshtëria e tij e rrallë mos shruhej në hiç. Si kujtonin fëmirin tuaj, në fakt mes qëndisjes? Kur e kujtoj sot është e gëzueshme dhe e kujtoj me emocion. Babai na shtyrti në konkurim në vizatim midis vëllezërve dhe djemve të xhajës kush I bën më të bukura. Dhe si shpërblimi I kësaj kush ishte që atij I pëlqente më I bukur, merrti një shpërblim në të holla. A kini qef të mësone profesionin e gjyshit, ky nuk do t'ju le asnjëherë pa bukë. Mirë, në të kohë ishte edhe mungesë makinerie, se që të bleshe një makinë të tillë, duheshin 50 deri 100 napoleona arë. U detyrova një makinë që ishte jashtë përdorimi atëherë nga babai, një Singer I vjetër që e kam akoma. Unë me atë punoj prapë. Ta riparoj vetë, edhe qeshte I matë me mu, se thotë ty të ka fryk makina, se me mu s'punon me ty bo. Qa ndjesi e ke sa herë që vjen këtu? Kur kom mbyll dyqanin, kur më kanë pru plaçkat nga dyqani, kom qarë se si kur më fliste makina. Më vind të turp të më shofi nusja djalit, të qa vjeri. Nga dashuria, se po braktisja profesion. E me gjithate, unë derisa të kem frym, unë nuk do të le profesionin. Kjo është një Singer Amerikan, e nxjerrën jashtë përdorimi nga të parët e mi. Po unë sikur të kem jetë, që me siguri nuk e arrijet po, edhe I herë kaq sa kam unë këte nuk do e le të vdes. As këte as e te. Kohën e 97, 2006 kam punu flamur për Kosovën, edhe vllai madh Qeramik ka punu flamurin e UÇK-s. Dhe po të shkruajti hapi dhe ja tha atyre dhe ja bëni peshqesh. Dhe mrapa në palë I shkruajti emri. Dhe flamuri që ka formuar UÇK është nga durët e vllait. Dhe me rastin e 100 vjetorit bëri 2 flamur të tjerë, një lloj pune që edha një edha në Bashkitë Tiranës, një e çoi në Bashkitë Dibrës. Mirëmbajtja e këtyre pothuajse është art në vete. Dhe po ta shohim, këto mbajnë me copa pambuku në vetvete dhe ku asnjë pjesë mos të kontaktoj me pjesën tjetër. Është I krajinës së Shkodrës, kuptohet mund të jetë I familjes Gabushë, është I vjetër, edhe ky mund të jetë mbi 130 vjet, historitë nuk dihen, është siç kuptohet me simbolin e kështjellës, me kostumin e Tiranës nuk krahasoj kostum tjetër, përveç jelekut, që ka punën e vet, është linja, është çervja, janë dimitet, janë këmbët, e plotësojnë komplet edhe shkallën hierarkike të shoqërisë që ka qenë me kohën. Jo të gjithë e kishin këto që përmenda këtë një kostum. Këtu është vllai I madh I cili trashëgon zanatin, është si thua udhëheqësi jo në këtë punë, me familjen e vet, djali dhe vajza të dy e trashëgojnë zanatin. Djali vazhdon me klasiken, vajza vazhdon me elektronikën më moderne bashkë me të shoqin nga familja Reli, të cilët kanë dyqanin në bulevardin. Kur e more titullin mjeshtër?
Mund të kem qenë 40 vjeç atëherë në ndërmarrjen, se nuk më jepshin kategorinë. Se atëherë kishim hyrë në ndërmarrjen e Ganiluzit, artistike e vjetër. Më thonë, edhe shefja kuadrit, nuk ta japim kategorinë, tha se je i ri në marrë, sa nuk e ka marrë xhaxhai jot të titullin mjeshtër për verin. Që punonte me babajnë dhe ai. Thashë, ç'faj ka mu se ka marrë xhaxhai, thashë. Punë madhe. Jo, më venin Ka para. për punën. Që ti jesh profesionist duhet vizatimin ta krijosh ti nga truri, t'ja japësh dorës, ti të komandojsh makinën. Se mund ta shkruash disenjin apo lulen në një kostum apo në një mles tavoline, por mund ta bëjsh pa shkruajt hiç. Kjo është puna e së nxancës, që unë ja kam shkruajt vizatimin në laps. Kjo i ka shkel e makinë, kjo është puntata e dytë që ulet në makinë. Qëndisarinë e ka trashëguar edhe brezi i pestë i familjes Kazazi e Rebara, veç se tashmë me teknikat moderne të kohës. Dhe këtu jemi në një tjetër epokë qëndisi, sërish trashëgimi e familjes, por në një formë tjetër, pra duke mos u larguar nga qëndismat. Duke mos u larguar nga qëndismat dhe trashëgimia në vazhdimësi e familjes, këtu është një sektor i punës ku punon nipi, ose brezi i pestë i trashëgimisë së qëndisjes së familjes e Rebara. Çka është e programuar nëpërmjet një vizatimi që jepet më përpara, futet në menu USB, kështu funksionon. Me kompjuter dhe programimi është sikur këtu ke 16 apo 12 nuse duke punuar paralel. Unë nuk e kam lanë të vdes, për edhe kjo s'm ka lanë të vdes. Era rusi vjen në jo vetëm mod për të rrëfyer pak më tepër për sa i përket këngës së saj më të fundit, me cilën është prezantuar në Kenga Magjike, në 20 vjetorin e këngës magjike. Ka pasur shumë diskutime për sa i përket këngës dhe është kopjuar ose jo nga Zholin. Në fakt, këto fjalë si krijuese e këngës, ashtu si kundër edhe ajo që e ka kënduar prerja rusi, i ka mohuar. Por çfarë ka për të thënë më tepër, e ndjekim. Mos ma merr, rikthen era rusi në skenën e këngës magjike. Një balad dashurie, por vargjet nuk i dedikohen njeriu të zemrës. Këtë herë, protagonist është dikush tjetër, personi që mund të trembej dashurinë e jetës vetëm për një flirt kalimtar. Vija melodike dhe teksti janë në fakt një krijim i hershëm i Filloret Araqit, por u desh të kalonte kohë para se Era dhe Fifi t'i jepnin përmasat që ka sot përmes orkestrimit të Darko Dimitrov. Mos ma merr ka një vit, le të themi si këngë, që ri në sirtarin tim edhe të Fifit, kur unë dhe Fifi jemi ulur për ta bërë këtë këngë. Kemi qenë në një bar të dyja dhe po shikonim dhe le të themi po diskutonim për çfarë shikonim rreth nesh. Dhe ishte frikshme që shikonim rreth nesh. Ishte dikush që ne e njihnim, dikush që ne e njohim dhe familjen, dhe pastaj vjen na prezanton me një person tjetër dhe ne Fifi e bëri demon e para, më vonë e kam kënduar unë. Më merri fryma kur e dëgjoja, edhe thosha dhe mund të them me plot gojën që kjo është një nga këngët më të bukura që kam në repertorin tim. Por si do të donte Era ta shikonte veten në netët e mëdha të edicionit të 20 të Këngës Magjike. Nuk mendoj se kjo këngë ka nevojë për performanca gjigante. Unë mendoj që kjo është një këngë shumë intime, ndoshta edhe mund të dilë edhe me një mishnate, nuk ka do ishte në fund të fundit është një këngë që i përfaqëson rreth 80-90% të femrave. Pa qarë se shumë nga to nuk ja thon as vetes vet atë që unë kam thënë në këngë. Pak e mbajnë mend, por Era rusi ka konkuruar te Kënga Magjike shumë vite më parë, kur ishte vetëm 14 vjeçe. Unë kam qenë nga artistët e parë që kam marrë pjesë që në vitin
99. Mbaj mend që kisha një fustan të bardhë të gjatë, edhe flokët i kisha të shkurtra kështu kaçurela me kur shkova pas nesme në shkollë, më thanë që dukesha shumë e rritur në moshë dhe unë e kam përjetuar shumë atë, nuk dola në atë finale. Por dhe edhe atë e kam përjetuar shumë keq, kam qarë pa fund. Por në asë kohë mendoja që këngëtarët e vjetër nuk të lëjnë të qash neve këngëtarët e rinj, edhe të gjitha këto që mendojnë të gjitha artistët e rinj. Pastaj më vonë duke u rritur artistikisht, kuptova që me të vërtet isha shumë e vogël dhe isha artistikisht shumë e papjekur për të kaluar me një herë le të themi në natën finale. Por përpara këngës magjike, në klipin Më dhem dashnia, era rusi në dëgjuam në një rrym krejt tjetër. Këtë vit kam eksperimentuar shumë, është një strategji tjetër le të themi menaxhimi që kam menduar së bashku me stafin tim, dhe të jepja le të themi publikut atë që donte. Pastaj në këngë magjike jap atë që dua unë. Kështu që bëjmë një lloj balanci mes meje dhe publikut. Ndjem mirë këtë gjitha, por në fakt era e vërtet është kjo, që është këngë magjike si vjen. Si se ke planifikuar dasmën tënde? Po unë se di, është që gjitha fustanin nuk nga më të da parë. Rrezë dhe më bëj një fustan më të madh. Gjigant që për të kërcej mos më zej dera. Stilistët MNZ vitin e shkuar na propozuan kostumet dhe më shumë mashkullore për sa i përket stilit dhe trendeve të vjesh dimër 2018-2019. Ashtu si kundër stilistët MNZ si Mark Jacobs, të cilët u veshën edhe nga Lady Gaga dhe Rita Ora, Enada At Nikolla na propozon në Shqipëri stilin e saj, duke e sjellë nëpërmjet kostumeve të personalizuara, të cilat janë vërtet të magjishme. Ky trend sillet në Shqipëri nëpërmjet saj. Jo që nuk është krim të zgjedhësh një veshje që historikisht identifikohet me burrat, por këtë sezon është edhe arma e fortë e brandeve që dominojnë modën në botë. Marc Jacobs, Prada, Chanel, Dior janë vetëm disa prej tyre. Kostumet vazhdojnë të jenë një trend edhe këtë vit. Këtë e konfirmojnë edhe ato që janë të parat që sjellin tendencat në tapetin e kuq, si për shembull ikona e moderne e stilit hollywoodian, Lady Gaga. Në tetor i la të gjithë gojë hapur kur në ceremoninë e nderimit të grave të suksesshme të Hollywoodit u shfaq me një kostum gjigant Marc Jacobs me prerjen karakteristike që përdoret në kostumet e burrave. Përmes kësaj zgjedhjeje, këngëtarja dhe aktore e A Star Is Born dha një mesazh emocionues për fuqizimin e gruas. As a woman who lives with chronic pain. Si një mbijetuar e abuzimit seksual për një personi të rëndësishëm në industrinë e artit, dhe si një grua që ende nuk gjen guximin për t'ia thënë emrin, si një grua që jeton me dhimbje kronike që atëherë, si një grua së cilës i është dashur të bëjë ç'ti thon burrat që në moshë fare të re, mora vendimin të rimarr fuqinë. Sot pantallonat i veshun. Today I wear the pants. Nuk do të vënonte shumë dhe vetëm një javë më vonë Rita Ora u shfaq me një kostum të madh Marc Jacobs dhe sigurisht kësaj listes mund t'i mungonin kostumet e Blake Livelyt në premierat e filmit A Simple Favor në disa shtete të botës, të cilat pushtuan blogjet e modës. Një zgjedhje e natyrshme pasi kostumet shik me prerje tejet simetrike janë stili identifikues i personazhit të saj, Emily. E megjithatë, zgjedhja e saj u diskutua aq shumë sa që vetë aktoreja tha se nuk po e kuptonte pse kishte rënë kaq shumë në sy, në të njëjtën kohë kur askush nuk i vë në diskutim burrat, cilët veshin vetëm kostume. Por kostumet nuk kanë pse të jenë domosdo me prerje tipike burrash. Një emër shqiptar i modës ka sjell një koleksion që kostumin e sjell të ndërthurur me prerjet më shik femërore dhe aksesorët klasik. Enada At Nikolla prezanton në kopertinën e re të revistës Bordeaux 7 modele kostumesh për vajzat që guxojnë, këmbgulin dhe nuk përkulen për të bërë realitet ëndrat. Me pantallona të gjata, të shkurtra apo fund, xhaketa është veshja që duhet ta keni patjetër në garderobën tuaj.
Duke zgjedhur gjithmonë prerjen klasike, Enada At Nikolla na provon se një xhaket mund të kombinohet me gjithçka, qoftë me një fund tyll të gjatë deri në fund të këmbëve, ashtu edhe me pantallona me vi. Është momenti i kostumeve dhe momenti i vajzave që dinë të ëndërrojnë. Nadzara është një vajzë e cila pasionin e saj e ka kthyer në biznes. Produktet e saj ajo i reklamon në Instagramin e Ginger. Dhe për gjithë historikun e Ginger, si nisi dhe si erdhi deri këtu me produkte të cilat plotësojnë të gjithë pamjen e një vajze, na e rrëfen ajo tani. Stoli artizanale kemi parë shumë kohëve të fundit, por Nadzara ka gjetur një mënyrë interesante për t'i bërë aksesorët e saj unik. Varset, vathët dhe spilat e saj të njohura me emrin Ginger janë të gjitha të frymëzuara nga stili i stolive të periudhës viktoriane. Nadzara me një emër të veçantë dhe sjell produkte të veçanta, të cilët janë aksesorë që mund t'i vendosin vajzat, gra. Si ka nisur e gjithë kjo, Nadzara? Mund të themi që zanafilla ka nisur që më vogli. Gjithmonë kam patur tendencën të personalizoj veshjet e mia, qëndisje, gur. Kështu, para disa muajsh e mora seriozisht. Por si disa materiale online edhe fillova të punoj. Online do të thotë që vi nga jashtë apo ishin i gjejnë në Shqipëri, kollaj? Jo, porositën online janë kryesisht copa mëndafshi, fjongo, të teksturave të ndryshme, kristale austriake dhe perlat kultivuar. Dhe fillove të krijoje, kishe më shumë kohë, sepse ishte gjatë pritjes së ëmbël, apo jo, kështu ka ndodhur? Pikërisht, është e periudha kur ti rri më shumë në shtëpi, është kur shijimi i shtëpisë është ndoshta sikur të lexosh një roman, edhe të krijosh, ndihesh sikur po lexon një roman Jane Austen, ndoshta edhe pikërisht sepse edhe natyra e këtyre aksesorëve i përket më shumë periudhës viktoriane apo e belle epokës franceze. Chokerin, pavarësisht se ne e njohëm në tipin më punk në vitet 90, chokeri në vërtet vjen nga periudha viktoriane. Duke ndjekur gjithmonë dhe trendin, pasi shohim që kemi dhe puplat, kemi dhe kristalet, gjithmonë ndërthurura me vintazhe. Kur ti ke prodhuar aksesorin e parë për ta shitur, cili ka qenë ai? Ka qenë një spile personalizuar në porosi, cilën jam gëzuar shumë edhe vetë kur e kam bërë për dikë tjetër, në fakt. Merr një vlerë tjetër edhe morale kur dikush tjetër e vlerëson. Ti prodhon gjatë gjithë kohës apo pret vetëm porosi? Unë prodhoj më shumti sipas gustove të mia. Nëse ka një porosi specifike gjithmonë brenda linjës që unë ndjek, atëherë okay. Deri më tani sa aksesor ke realizuar? Janë mbi 100 aksesor të llojeve të ndryshme. Varse, spila, vëth. Aksesori më i preferuar për ty cili është? Vathët statement tregojnë se ti nuk ndjek linjën e shumicës, se ti qëndron tek e veçanta. Edhe mund t'jenë llojeve të ndryshëm, mund t'jenë të bëra me copë me fjongo, mund t'jenë me pupla, mund t'jenë me gur të rënduar. A ja vlen të merresh vetëm me këtë dhe a fiton nga kjo gjë? Absolutisht jo. Kjo për mua nuk është primare, është dytësore. Pra e bën thjesht për çështje pasioni. Unë kam një punë full time dhe këtë bëj për çështje pasioni. Demi Lovato është rikthyer në shtëpi pas një trajtimi intensiv në një qendër rehabilitimi. Madje dha edhe votën e saj në zgjedhjet për Kongresin Amerikan. Jam e lumtur që ja dola të kthehem në kohë për të votuar, komentoi ajo në postimin e parë në Instagram pas 3 muajve. Në korrik, 25 vjeçaria rrezikoi jetën për shkak të një mbidoze narkotikësh. Problemet me varësinë ndaj drogës, depresionin, anoreksin dhe bulimin, këngëtarja nuk i ka fshehur asnjëherë. Megjithatë, përpara mbidozës, Demi Lovato kishte ndarë me botën në rrugtimin e saj drejt të jetuarit esëll. Sneaking on planes, sneaking it in bathrooms. Një luftë që u deshta përsëriste edhe 3 muajt e fundit, pasi shpëtoi mrekullisht. Por tashmë duket se i është rikthyer më në fund jetës së shëndetshme dhe sipas mamasë së saj, Diana de la Garza, Demi ndihet e lumtur dhe padyshim shumë mirënjohëse për fatin e të qenë gjallë. Ko as pak të lehta për ish vajzat të Disneyt. Ndërsa mikesha e saj afër Demi Lovato vijonte rehabilitimin,
Muajin e kaluar, Selena Gomez pësoi një krizë të rëndë nervore. Fill pas kësaj, këngëtarja u çua me urgjencë në një qendër të shëndetit mendor për të trajtuar ankthin, depresionin dhe ataket e panikut. Pas një muaji trajtim, këtë javë Selena Gomez doli nga psikiatria e vendosur të marrë një periudhë pushimi total jashtë vëmendjes mediatike. Është e dyta herë që Selena Gomez rehabilitohet për problemet kronike të shëndetit mendor. Në 2016, pas një krize të ngjashme, zbuloi se vuan nga sëmundja e lupus, një çrregullim imuniteti që njihet si shkaktari i depresionit. Për faj të lupus, verën e 2017, Selena Gomez ju nënshtrua urgjentisht një ndërhyrje e transplantit veshkës, të cilën ja dhuroi mikesha e saj, Francia Reisa. I think Frances should be getting this award because she saved my life. Sorry. Ndonë se kjo operacion i shpëtoi jetën, muajt e fundit këngëtarja si është dashur të marrë mjekime për nivelin të imase të ulët të qelizave të bardha në gjak si pasojë e transplantit. Ndërkaq, ish partneri i saj, Justin Bieber, shpalli martesën me modelen Hailey Baldwin, diçka që adhuruesit e Selenës e konsiderojnë si një shtysë drejt përkeqësimit të gjendjes së saj emocionale. Ariana Grande publikoi këngën më të pazakontë për ndarjen. Thank you, next. Faleminderit, tjetri. Është kënga e parë nga albumi i ardhshëm që do të mbajë pikërisht këtë titull dhe është gjithashtu një thesar për lajme të rozë. Këngëtarja, vetë autore e tekstit, përmend të gjithë ish të dashurit e saj, përfshirë edhe Pete Davidson, me cilin prishi fejesën muajin e kaluar pas vetëm 3 muajve bashk. Thuaj se u martova, por jam mirënjohëse për Pete, këndon Ariana. Por Pete nuk është i vetmi i cili i është mirënjohëse sepse i mësoi të jetoj vetëm. Vargjet e këngës nisin me të dashurin e saj të parë, reperi Big Sean. Më pas me futbollistin e Argentinas Ricky Alvarez, të cilit i ka dedikuar disa këngë që tani e bëjnë për të qeshur. Dhe në fund, Ariana i dedikon një tribut edhe reperit Mac Miller, me cilin ka patur një lidhje 3 vjeçare, por ai u nda nga jeta në tetor, pak muaj pasi kishin vendosur bashkërisht të ndaheshin. Do doja të falenderoja Malcolm, sepse ishte një ëngjëll. 25 vjeçarja kërkon të përcjell mesazhin se ndonse ndarjet nuk janë as pak të këndshme, ato të ndihmojnë të vlerësosh veten. Prandaj, siç thot në këngë, ka vendosur të vazhdojë jetën me një person të ri që e kupton më mirë se çdo kush tjetër. Ariana. Mesazhi Ariana Grande si vlejti sepse Thank You Next dhe u rekordin si kënga më e shitur e një artiste e grua, me mbi 8 milion dëgjime brenda një dite në Spotify. Dashur miq të jo vetëm mod, kjo ishte gjithçka kishin përgatitur për ju ditën e sotme. Mos u largoni sepse kemi ende këshilla për librin. Dituria na sjell një libër shumë të bukur. Por ne do të takohemi sërish javën e ardhshme për t'ju sjellë një histori suksesi për sa i përket biznesit, në cilin do dëshmojnë dhe njerëz të suksesshëm. Deri atëherë, kalofshi sa më bukur. Shtëpia botuese Dituria sugjeron 7 motrat, historia e Majës të autores Lucinda Riley. Është romani i parë i një seri romanesh që rrëfen historitë e motrave të birësuara. Maja është e vetme që jeton ende me babain, i cili secilës nga vajzat që ka birësuar u ka vënë emrin e një ylli. Por kur ai ndërron jetë, motrat zbulojnë testamentin e vetëm, një sferë e sistemit qellor ku janë gdhendur disa koordinata, gjurmët e origjinës së tyre të vërtet. Maja është e para që niset në kërkim të prindërve biologjik. Rrëfimi që do t'ju mbajë të mbërthyer është përkthyer në shqip nga Jorgji Qiriako. Da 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 da.